aqui da Casa de 0 está a tinta. Com os anúncios agora, me quatro bem de noite, tinha estado a tinta. O anúncio agora, na vitória, assim. Vem, Catuel, Catuel. Se sabes que nós estamos a ver. Estou em minuto, está a ver na TV. Nasty, nasty, nasty.
Bravo. Ah, mi passerò a far posto. Obrigado a todos, nesse estoque
Pëqinda, 200 qinda. Edhe 4-4-4-9-9. 9-2-0 është nëmëri 4-9. Vazhdoj do më thonë me... Kanë shku 50 sekonda e më nga të i gjështu me. Thank you.
Hajde po bove gati. Hajde. Shkeni e uti cez, uti gjyra zhin. Hajde, trequ, punu gati. Renisu. Ta të galonit tajen. Bafu. Ja pro finalistët për vete dhe parë dhe dit, ati kur një super duar të rëpitje. Ja, po bom i gati. Duar të rëkite që ta është mirë. Që ta është mirë, lopak. Hullet. Gati. Bra. Stokje i mirë. Audi i zi është qysh për ndodhet. Bravo. Ka për rasit e qyra. Se në mërë pak e atia, do të shkotë. Come on!